ka një rast Ebu Bekri me Omerin. Thot, Ebu Bekri kur ka qenë halife, ka pas prej buxhetit të shtetit një gumë, thona, edhe një tenxhere. Si një tenxhere, ashtu do më thonë, të cilën e ka përdor për shërbimet e tij, edhe aty është la, edhe petkat i ka la, edhe krejt, do më thonë, gjaja. Po Ebu Bekri e ka përdor. Para se me ndru jetë Ebu Bekri, Ebu Bekri thot t'ja dërgoni ati që do të vinë pas meje këtë. Para mendo, kur ja ka dërgu Omerit, ajo vesh mo gati është hëngër kretë gjatë përdorimit. Para mendo, është hëngër kretë edhe ja ka ndorzu Omerit. Omeri kur e ka pa, para mendoj çfarë njerëz të devotshëm kanë qenë. Kur e ka pa atë, ka thonë, o Ebu Bekër, me të vërtet e ke ngarku Omerin me një gjarë shumë të rëndë. Para mendoj, dhe më thënë e ka pa se, ti ke qenë shumë e maneqi, e ke ruajt këtë. Pra edhe unë duhet një gjarë të tilë të bëjë. Para mendoj, dhe më thënë, çfarë njerëz kanë qenë.